Jemi në Kozonë dhe do të ndryshojmë tërë sistem dhe do të flasim tashmë për bujqësin që është e gërshetuar edhe me turizmi. Për para se të analizojmë dhe të dy këta pra sektor, le të shohim fakt disa shifra. Të dhënat për vitin 2023 rezultuan se u importuan rreth 1.1 milion ton ushqime. Rritja ishte gati 10% më shumë se viti 2022, ndërkohë që në vitin që lan pas regjistruam gati 10 milion turist. Ndërkohë këtë vit pritshmëritë janë për 14 milion turist, ndërkohë që nevojat për ushqim duket se do të jenë edhe më të larta. Por duket se ky fillim viti ka nisur mbar për sa i përket importuesve, të dhënat flasin se importi i zarzavateve gjatë 4 muajve të parë të këtij viti ka arritur në rreth 30.000 ton nga 20.000 që ishte kjo shifër në vitin në të njëjtën periudhë të vitit të mëparshëm, por i njëjti trend pra është vërejtur edhe tek importi i frutave ku rezulton se në këto 4 muaj të parë të vitit 2023 janë importuar rreth 35.000 ton fruta nga 23.000 të importuara në vitin 2022. Rritja e kërkesës për konsum, për shkak edhe të një prodhimi të dobët vendas, po ushtron presion edhe tek çmimet e produkteve ushqimore. Do të analizojmë tregun në këtë pjesë pra të emisionit me të ftuarin tim që është zoti Theodori Kristuli nga Unioni Tregtar. Përshëndetje, faleminderit. Përshëndetje edhe ju. Zoti Kristuli, në fakt, a mund të thoni konkretisht cilat janë sinjalet që vijnë nga tregu? Sa kërkesë të shtuar konstatoni ju importuesit si pasojë a përputhet kjo me të njëjtin trend që po shfaq turizmi në këto 4 muaj të parë të vitit? Jo, ato janë në krahët kundër, le të themi. Si në krahët kundër? Pra se konkretisht, domethënë ne kemi prirje shumë të mira për pjesën për sa përket turizmit. Dhe këto e thanë edhe shifrat që ju sapo cituat. Pra do kemi një rritje nga 11 milion deri në 14 milion që parashikohet. Po kjo nuk pasohet nga pikërisht pjesa e bujqësisë bektorisë, e cila do të jetë ajo që do të suportojë këta turistë. Konkretisht, le të themi, importet janë rritur shumë, ne kemi të paktën 2 vjet. Dhe këtu me stadion 2-3 herë kemi bërë intervista ku kemi thënë që do të themi syt nga bujqësia, nga bektoria. Gjë e cila sipas mendimit tim nuk është bërë totalisht. Është bërë, po është cekur, domethënë, në mënyrë anësore. Le të themi që shikoj shifrat e, domethënë, buxhetimit që ke bërë ti për vitin 2024. Ato janë në vlerë të 32 milion eurove për gjithë bujqësinë e bektorisë shqiptare, e cila është një minimum, le të themi sa për 2-3 kilometra rrugë, se kam thënë edhe në vende të tjera, kështu që është parë me sy në njërë kësë pjesë e bujqësisë. Rjedhoj është që do është kemi të rezultate, pra rritet e importeve dhe ulljet e eksporteve, normalisht që cilët ka dhe një efekt tjetër që është pjesa e exchange-it monedës. E euros. Jo, edhe eksportet janë rritur, po jo me të njëjtin trend si po rriten importet. Jo, po nuk janë rritur importet, por nuk ka atë rritje që shu eksportet janë më në ullje në krasim me importet. Importet janë rritur shumë. Po. Kjo thash ka ardhur konkretisht thjesht nga mos suportimi i bujqësisë. Prodhimit mos suportimi i bektorisë, prodhimit tonë vendas. A mund të themi ne tani që tregu është pothuajse i mbytur nga mallrat e importit për sa i përket produkteve ushqimore? Shikoj, unë do ta veçoj çik tregun në përgjithësi dhe me tregun bektoral. Unë them që pjesën bektorisë ne jemi të mbytur. Nga blektoria jemi të mbytur. Sepse, bulmetet i kemi kryesisht. Sepse ajo duket vetëm, duket edhe nga çmimet që ke. Çmimet zakonisht po ti shikoni, ti investigoni vetë, është janë të larta dhe më të larta se sa në Evropë, që ka tjetër nivel, tjetër stat me ne. Dhe kjo është fare normal, përdesa ty dhe pjesa e konkurencës tënde, që le themi që këto që ke afër, nuk them në Evropë, po Maqedoni, Kosovë, Serbi, ata subvencionojnë 2-3 fish, dhe në 4 fish më tepër se ne në pjesën bektorale, edhe bujqësore, njëkohësisht po ke pjesën bektorale shik më theksuar, detyrimisht kosto për njësi prodhimi kanë dalë shumë e lartë, detyrimisht do të çojë në rrudhjen e prodhimit vendas, zvoglimit të numrit të krerëve, gjë e cila tashmë ka ndodhur. Po kjo ka ndodhur dhe e kemi trajtuar disa herë. Kemi thënë ajo sa vjen, shikoj dorën, se ka diçka. Ne mund të themi diçka, ndodh një fenomen. Në rast se ndryhet, ajo bën një stabilizim dhe me tendencë përmirësimi. Por në rast se ne vetëm e konstatojmë dhe themi dhe ajo pastaj vazhdon edhe
do të bjerë në dishez. Konkretisht, po të shikosh vetëm, mund të shikosh importet e tjerë tjerë të lëndëve të para, anojnë të gjitha nga Serbia, Italia, e kështu me radhë, qumshit. Një gjë e cila, dhe më thonë, do të ishte subvencionuar pa tjetër këne. Kjo gjë nuk ka ndodhur. Do thoni ju, po mirë, kjo nuk supporton, nuk jep support pjesës turistëve. Turisti do vit, do haj, do akomodohet, problemi shtot, problemi shijoni. Që këta turist që kemi dhe që na vinë dhe që kemi fat, ne duhet të shesim mallin tonë. Po. Dhe që të shesim mallin tonë, duhet se zbën ndërhyrja me subvencione qeverisë. Nuk po themi të shkoj shumë, po të paktën të shkoj sa, po, komshit tanë. Zoti Krystulli, si e parashikoni, si do përballohet ky sezon turistik me këto shifra turistësh? Ju do të jeni më të favorizuarit, pra importuesit? Që unë nuk përfaqësoj vetëm importuesit. Ne jemi Unioni Tregtar Agroshqimor, që ofshim edhe prodhuesit vendas, kështu që në i dhëm në pëlqen i vend jo. Ideja është që përpara të gjithave ne do të jemi njerëz që do të mendojmë për rritjen e prodhimit vendas, për suportimin e prodhimit vendas. Dhe kam frikë se kjo nuk do ndodhi. Po, bujësia ka 2 vite që është në një stagnacion, po themi, mos them në një rënje të qëndrueshme. Atëherë, me shifrat konkrete. Po. Ne thamë që vjet ti e ke pasë më të lartë subvencionimin. Si mjetu publikuar më të madhe do bëhen 70.000 persona që do të subvencionohen. Pra lutem me lojra fjalësh. Po. Më thuaj sa para ke? Pra ke 32 milion euro, po, që i bie gjithsej një drek. 450 euro i bie për person. Qëfar do bëje me atë subvencionim? Do më thënë kjo, në rrasë se nuk vjetë do realisht në subvencionim, sepse shumë e thjesht problemi. Unë do prodhoj një mall, unë do bëj gjalpin, do bëj djathin. Këto të gjitha ka një kosto, dhe kosto vjen nga lëndë e parë, lëndë ndimëse, lëndë ndjekëse, energjia, punë, paga, tjerë. Në rrasë se ti nuk nërhyën këto rënje e kostos, atëherë do të prevaloj importi. Po. Ajo gjë që po ndodh sot. Po. Pikërisht tek çështja e kostove doja të ndalesha. Çmimet e importit, zoti Krystulli, sa stimuluese duken përballë një prodhimi vendas? Do të themi diçka. Duke përfshirë edhe zhvlerësimin e euros, ë? Apo konkurrojnë më së shumti produktet të ushqimore me prodhim me mallrat e importit me ato vendas? Shiko, dore, unë thash edhe në intervistë tjetër diku para ca ditëve. Këtu është sapi i thjeshtë, nuk është kaq e vështirë problemi. Tregtari është tregtar, industria është industri. Ata do ta marrin për sasi, për cilësi do ta marrin atë ku është më lirë. Dhe kjo është baza dhe fitimit dhe mbijetesës. Kjo është baza e kapitalizmit. Pra, konkurrenca. Në rast se ti nuk krijon kushtet që prodhimi vendas të konkurrojë, gjë e cila për mendimin tim nuk është realizuar, detyrimisht do prevalojë importi. Kjo është përse përket grurit, kjo është përse përket qumshit, kjo është përse përket vajt, e kështu me radhë të gjitha të tjera. Kështu që në rast se ne vazhdojmë, pse u tha që do të dalë një tjetër subvencionim gjashtëmujor në dytë inshallah. Po, do ketë një rishikim të buxhetit inshallah, po, është paralajmëruar. Po. Por mbetet për të verifikuar. Unë mendoj që nëse janë me këto shifra, nuk do të ndikojë gjë në uljen e realisht që ne të jemi konkurent me të themi pjesën e Ballkanit, rajonin. Po. Po, ti vetëm të shiko. Ti paguani 100.000 lekë për lop të vjetra, 10.000 lekë të reja, 12.000 lekë të vjetra për ndele. Në kohë që Kosova, Maqedonia e kanë nga 3-4 fish. Po, ju atër, e si do dalim ne, si do dalim ne këtu prodhimi, në kohë që ja ku ke vjen në sjell, botën e shkakon me qumësh këtu edhe ti je jashtë. Jo, po, ajo çfarë konstatohet zoti Krystulli është nuk është vetëm për produktet e bulmetit që ne dim që blegtorinë kemi një deg të bujqësisë që e kemi në krizë, por janë edhe importet e zarzavateve, produkteve të tjera ushqimore të cilat po rriten me shpejtësi ose janë rritur me shpejtësi në këtë katër mujor. Shiko, po të flasim për ditën e sotme, ato janë në ulje. Dhe kjo nuk është merit të muajt maj, qeveris, sepse fillon sezoni. Sezon. Dhe fillon, krijohet një lloj balancimi. Pikërisht. Ajo tash më shumë aktualisht po themon që i ke çmime të rëna. Domethënë do bjerë çik më tepër derisa të vi sezoni. Fash, po ne nuk po diskutojmë për këtë pjesë. Kjo është pjesë e sezonit që në çdo periudhë, në çdo vit kjo ndodh. Le të themi që se doni çmime, janë çmime të 80 lekë domatia, është 90 lekë speci, vetëm speci i kuq që është 130 lekë.
janë të lira kungujt, janë me 50 leke, kështu me radhë, pra, kjo është merit e sezonit. Po, që është mbaron sezoni dhe prap do të mbaron sezoni do vjen aty ku dhe që ne të jemi konkurrent, është që ne do të shtrim të bëjmë intensiv në përse e përket pjesës të këtyre serave. Gjë e cila që të bëhet kjo duhet pa tjetër do të ke subvencionim në karburante, në energji e kështu me radhë. E kuptoj. Ne aktualisht nuk jemi në gjendje aktualisht të përballojmë importet. E di si përballojmë importin ne? Në Shkupi nuk jemi në gjendje të përballojmë importin. Po si e gjetë të përballosh ti të hyjnë importin sepse ti ke shpinën e lartë. Ti kosot derë lart tu. Po pra konkuron. Mandrat e importit të konkurrojnë ndonjësisht prodhimin e vendas. Prodhimin e vendas. Pra ne nuk jemi kompetitivë me ata. Dhe arsyeja që ne shesim këtu është thjesht ato kanë një afat kohor të shkurtër. Do matja dhe 2-3 ditë mbaron, domethënë është se bot kishte qenë i madh industrial, nuk bësh fjalë se çfarë zgjen nga vendi. Sikur se ke shumë artikuj me prodhime industriale që ty gjithë ka importe. Po. Edhe një pyetje të fundit zoti Krestuli, me këtë trend që po duket në këtë vit 2024, me këto shifra që po na rekord që do të regjistrojë sezoni turistik, çfarë presin, po themi, në treg për muajt deri në fund të vitit? Do përballohen nga importe. Do prevaloj importi. Pra tregu do mbytet po themi me produktin. Tash turizmi erdhi. Nëse ke fjalën për vitin tjetër, se ky vit iku. I quhet i ikur. Po ky quhet i ikur sepse flasim për sezonin pik. Po të lutem, në sezonin pik, po këto janë prodhuar në far kohë përpara. Po. Me ato kosto që janë përpara. Kështu që ti nuk mund të preç ato. Unë them që aktualisht çmimet e që mos e nxjim fare. Pjesa e fruta perimeve, do më thënë, gjatësi sezonit do tjeti qik me qime më të përbalushme, sepse ka prodhim. Do më thënë, me që po shikojmë në treg, qmimet janë... Të frutave. Të jarojmë qmimet e para, po le të themi që janë deri diku të pranushme. Dhe këto qmimet do të tentojnë të ulen të dy muajt në vazhdim. Pasaj kur vi pjesa e dimrit, di dhe po që do të kenë rritin e tyre. E kuptaj. Zoti Krestuli, unë të falenderoj që ndave me mua këto opinione. Nderuar miq, ne kemi një shkuputje publicitare dhe do vim të flasim edhe në pjesën tjetër të emisionit për një tjetër hall të zinxhirit furnizues pra të produkteve bujqësore, siç janë baret dhe restorantet dhe si do ta përballojnë ato fluksin turistik që sapo ka nisur, vetëm pas pak. Jemi në Kozonë dhe po vijojmë të flasim për dy sektorët kryesorë të ekonomisë siç është bujqësia dhe turizmi, por në këtë pjesë të emisionit do të dalemi konkretisht tek një hallk zinxhir e këtyre dy sektorëve siç janë baret dhe restorante. Turizmi në fakt është një shans i mirë për bujqësinë, pasi konsumi lidhet më së shumti pra me prodhimin vendas, kryesisht edhe turistët e huaj janë të orientuar drejt recetave tradicionale pra që lidhen me prodhimin vendas. Por në praktikë një sezoni që pritet të shënojë shifra rekord pra sikundër janë edhe parashikimet, a do mundet dot prodhimi vendas të mbuloj nevojat gjatë sezonit turistik. Të dhënat flasin se numri turistëve si në 3 muajt e parë të këtij viti ka arritur në 1.5 milion, gati 43% më shumë se njëta periudhë një viti më parë. Nëse do të shohim pastaj edhe treguesit e rritjes ekonomike për sektorin e bujqësisë pas 2 viteve të mira, po themi 2020 dhe 2021, bujqësia është sektori që po shënon një rënje të qëndrueshme, po themi, pasi në vitin që lan pas rritja ekonomike e bujqësisë ishte negative. Do të analizojmë në këtë pjesë të emisionit me strukturat pra e bareve dhe restoranteve, si që thash, dhe kam të ftuar në studio zotin Enri Jaha nga kjo shoqatë. Përshëndetje, faleminderit që jeni në Kozonë. Përshëndetje. Enri, turizmi dhe bujqësia janë dy sektorë që duhet jenë, po themi, në të njëjtin tren, në të njëjtin hap. Kemi ditët, po kalojmë ditët më të mira në aspektin turistik, por jo në aspektin e bujqësisë. Ju si një hallkë ndërmjet me mes këtyre dy sektorve. A mund na thoni si është situata në restorantet, kryesisht në zonat turistike të flasin? Në restorante situata është ajo që është, që neve vazhdojmë të kemi urinë për punonjës, jemi në nivele shumë alarmante, sepse si vjet, të më thënë, nga vitin vit jemi më keqë. Kështu që e njëta gjë është edhe turizmi, reflektohet edhe turizmi. Ideja është e tillë që në qofë se një, e ta quajmë si përmarje private në bujqësi, sot nuk ka më të rinë në përfshata që të punojnë. Kështu që teknikisht a i do të gjej mënyrat më të letat mundshme për të dalë nga kjo situatë dhe ndërkohë nuk e ndimojnë as niveli i taksave dhe niveli konkurrueshmërisë me
pjesën e produkteve të importit. Kështu që te kjo pjesë që juve sapo that, ne kemi një ngërt shumë të madh, sepse nga njëra anë edhe neve duam të marrim dhe të konsumojmë produkte lokal, nga ana tjetër pastaj neve duhet shohim, duhet jemi shumë kujdesshëm me kostot. Në këtë pikë duhet ndërhyj ai që thuhet mekanizmi i balancës, që është shteti, që i thotë që bën subvencionet e nevojshme aty ku duhet dhe ku ka nevojë, dhe që ai fshatari të marrë në fund të ditës atë që i takon. Henri, ju si përfaqësues po them të restoranteve, ku dhe si i plotësoni nevojat tuaja për produkte ushqimore? Dhe çfarë pengese apo problematike mund të hasni në këtë pikë? Po, unë ne ecim baza praktike, që do të thotë, neve për shembull edhe hudhrën sot e marrim nga hudhër importin, nuk e marrim më hudhër vendi. Arsyet janë shumëta. Hudhra vendit është e freskët, pritet më shpejt, hudhra importit rron më shumë, domethënë ka edhe arsye praktike. Por s'është vetëm këtu. Ideja është e tillë që ne sot marrim të gjithë produktet tona i marrim në treg. Tregu është i lirë. Normalisht kujdesemi që këto produkte të jenë lokale, sepse edhe turisti jon, edhe klienti jon sot është i kujdesshëm që për atë vjen i prirur. Por problemi është që edhe produkti i vendit, përveç këtyre mangësive që thamë përpara, ka edhe mangësi në cilësi. Nuk është aq i mirë në cilësi sa për të konkuruar. Që do të thotë, po të marrim mollën, fjala vjen, po të marrim domaten, kemi ende probleme. Neve nuk i përgjigjemi dot bujësia jon, nuk mendoj që i përgjigjet sot të mbaj hapin që po e mban sado ashtu siç po e mban ashtu siç po e mban turizmi, domethënë ne të turizmit, siç po e mbajmë, nuk e mban dot bujësia sepse s'ka edhe forcë punëtore. Pra mund të themi që këto ky sezon turistik do të jetë i mbar më së shumti për importuesit. Dhe tregu tani për shkakun mund të themi që nga blerjet apo furnizimet që ju bëni, tregu është i mbytur me mallra importi? Tregu është i mbytur me mallra importi. Tregu është i hapur në një formë të tillë që mallrat e importit e kanë zaptuar. Kështu që neve për sa kohë importojmë, themi që ka sallat mirë Shqipëria, po ne importojmë dhe sallat, tregu është i tillë, kështu që neve s'kemi çfarë bëjmë kësaj gjëje. Nuk mundemi ne të bëjmë ndryshe ose të pretendojmë që do zgjedhim ndryshe. Neve në fund të ditës do ofrojmë ato që ne mund të gjejmë me çmimet dhe duke ruajtur edhe kostot, se edhe klienti jonë është i kujdesshëm krahasi kostave dhe çmimeve. Patjetër, edhe këtu doja të ndalesha pak çaste zoti Jahaj, sa i përket çmimeve të këtyre produkteve ushqimore, duke patur parasysh që kemi edhe një monedhë europiane të zhvlerësuar, kjo i ka favorizuar ndjeshëm importin e produkteve të gjitha llojeve dhe çfarë konstatoni ju në treg? Mallrat e importit po na vijnë, po konkurrojnë më së shumti dhe denjësisht po themi produktet. Jo po konkurrojnë, po e konkurrojnë shumë fort dhe mua ndonjëherë më vjen keq edhe për ata fshatarët e shkretë, sepse ajo është e ardhurë e tyre kryesore, por që ne nga ana tjetër jemi të kujdesshëm se ne duhet të kemi atë balancën tonë që të mbajmë kostot dhe që mos ngrim çmimet dhe normalisht do shohim ku të marrim jo një produkt skadent, por një produkt mirë që t'i përmbushi kriteret tona, të ketë kushtet tona. Nga ana tjetër pastaj kemi të bëjmë me pjesën e fshatarit i cili me aq mundësi sa ka, sepse mjetet e punës sot në fshat s'kan, sot fshati jon gjendet në një udhkryq mendoj unë më shumë se turizmi, sepse të rinë kanë ikur dhe nuk punon më njëri mbujsi. Kështu që te kjo pjesë produkti i huaj absolutisht që jo po e konkuron, po e konkuron në një mënyrë edhe të padrejtë do të them, sepse jo gjithmonë produktet e huaja që hyn tek ne kanë standardin dhe hyn me analizat apo me certifikatat e duhura, që do të thotë këtu pastaj hymë në një analizë tjetër. E gjithë atë, nga shumë kolektuaj, dëgjoj dhe më thënë që janë shkëputur dhe disa mardhënje me fermerët që mund kënë pasur mardhënje direkte për të patur furnizime, për shkak se ose kanë stopuar prodhimet e tyre, ose dalin me kosto shumë të larta edhe nuk kanë më leverdi. Ju e kësa e keni hasur këtë fakt? Jo, unë mendoj edhe për këtë. Neve kemi një gabim, mendoj unë, si këtë gjithë, në formë të të menduarit të të bërit biznes Shqipëri. Hap dikush një bar restoran dhe ka të sukseshëm, o burat hapim dhe neve. Bën një fermer sot, bën sa të mbjela, ka sukses këtë vit dhe të gjithë shkojnë në një rrym. Dhe pastaj ndodhe ajo që bëhet mbi prodhim dhe normale produkti do kalbet. Unë mendoj që sot bujku jon duhet të shkoj me një logjik, në qofë se s'mund shesi produktin lokal, fjela vjen domaten, trangullin, specin këtu, dhe ta mbjellim me diçka tjetër dhe ta eksportoj. Sepse bota jashtë ka nevojë për produkte lokale, produkte të vogla, realitete të vogla si Shqipëria.
nuk mendoj që nuk ka. Problemi jonë është thjesht ai vizioni i munguar, qoftë edhe ne si industri që nuk kanë vizion pjesa më e madhe, qoftë edhe buqit që nuk kanë vizionin se çfarë duhet mbjellin apo si duhet bashkohen për të bërë të mundur mënyrë se si duhet i vinë tregut. Erri, në fakt, shumë biznese, edhe ju vetë keni thënë që prisni që të nisë, le themi, të vi piku i sezonit turistik për të patur edhe një rigjallërim të kërkesës për konsum. Në fakt, si është kjo, si është konsumi të paktën në këtë fillim viti? Konsumi në këtë fillim viti, le të quajmë kështu, është një peshore shumë, do të thënë, neve vendasit kemi ulur konsumin drejt barit për restoranteve, por ky konsum na është rritur prej turistëve që po vinë. Dhe kjo balans, ky klient i munguar, pavarësisht se për ne është klient më i mirë, ky klient i munguar është kthyer me klientin tjetër. Mendoj që kështu do jetë edhe për sa kohë, derisa të vijë ajo balanca e qëndrueshme që klienti vendas të fillojë të konsumojë dhe të fillojë të krijojë ribesimin tek strukturat hoteleri, turizëm, bar, restorante në Shqipëri. Jo se ka humbur besimin, por ka, si të thuash, është bërë i kujdesshëm, do të thënë, më në fund, edhe në Shqipëri, konsumatori është bërë i kujdesshëm për çfarë shpenzon. Kuptoj. Edhe një pyetje të fundit, zotja, meqense jemi në fund të minutazhit të kësaj interviste. Ju çfarë parashikoni, si do përballohet ky sezon turistik, si do të jenë muajt në vazhdim dhe çfarë kush do të jetë problemi më i madh për të përballuar, për të patur një sezon sa më të mbarë dhe sa më të ky sezon turistik, unë mendoj që do jetë i mirë. Në prurje, do kemi po të njëjtën kategori turistësh, ata turistët e nivelit C. Mendoj që neve do strapacohemi akoma më shumë për të arritur shërbimin, sepse për sa kohë neve jemi sot 10% nga 10 në mungesë ende, do të thotë që forca jonë punëtore duhet të strapacohet edhe një 10% më shumë, ajo që ka ngelur për të arritur aty ku duhet. Mendoj që do jetë një sezon i mirë, shpresoj dhe uroj të mos ketë probleme dhe mos ketë pengesa edhe nga shteti, se ndonjëherë shteti vërtet të ndihmon aty ku duhet, po edhe bëhet ndonjëherë pengues. Jo vetëm me rregulla, po edhe me mënyra dhe me standarde që duan t'i vënë dhe duan t'i vënë sot. Ndërkohë që ne kemi 30 vjet që punojmë pa ca standarde, sot duam të krijojmë një standard dhe ta krijojmë këtë për 90 ditë apo për 100 ditë. Le të shpresojmë për një sezon edhe më të mbarë se një vit më parë. Le ta urojmë këtë. Faleminderit që ndave mua këtë opinion. Faleminderit juve. Nderuar miq, kemi një shkëputje publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, vetëm pas pak. Jemi në pjesën e fundit e emisionit për sot dhe po vjem të flasim për bujqësin. Dy vitet e fundit në fakt, bujqësia është sektori që mund të themi është në një lloj stagnacioni, por në vitin 2023 ishte sektori i vetëm që shënoi një rritje ekonomike negative, siç e shohim pra edhe në grafik. Dy vitet më të mira të këtij sektori duket se kanë qenë në vitin 2020 dhe 2021, kohë gjatë pandemisë dhe pas vitit të pandemisë. Ndërkohë që përmendëm edhe në pjesët e tjera të emisionit që viti 2024 ka nisur pra me një rritje të ndjeshme të importit të zarzavateve, por edhe të frutave, duke bërë pra që të krijojmë një lloj varësie nga mallrat e importit, pasi prodhimi vendas duket se është në krizë dhe nuk mbulon të gjithë nevojat përballë një turizmi i cili është në një rritje të ndjeshme nga muaj në muaj. Por çfarë po ndodh me bujqësinë dhe pse ky sektor është në këto tregues negativ? Do të analizojmë në këtë pjesë të fundit të emisionit me ekspertin e bujqësisë që është i ftuar im, zoti Ilir Pilku. Faleminderit që na e kozon. Faleminderit. Zoti Pilku, pse kjo panoramë e sektorit më të rëndësishëm të bujqësisë? Treguesit janë që mund të themi është në një rënje të qëndrueshme? Është e vërtet, faktet janë evidente, janë kokë fort, statistikat, pavarësisht se ne ekspertët shpeshherë kemi ato mendimet që statistikat nuk janë shumë të sakta dhe presim gjithmonë që të bëhen më të sakta. Unë do thoja që bujqësia ka është me të vërtet në një rënje, kemi humbur peshë goxha me bujqësinë. Pra do thoja, pse kemi humbur? Nëse kishim para 12 vjetësh një raport 12:1 import-export dhe arritëm deri para 3 vjetësh, arritëm të kemi atë rezultatin më të mirë, 3:1, pra një eksport dhe tre import, pra e ulëm ndjeshëm, neve shikojmë që e kemi rritur prapë.
pra atë boshllikun. Unë nuk e shikoj shumë në aspektin se sa ne po penetrojmë në tregjet ndërkombëtare. Unë do ta lidhja të gjithë gjykimin tim do ta lidhja me turizmin. Sa bujësia po lun atë rolin e duhur për turizm, se ne themi që kemi pasur 10.4 milion turist, presim që të kemi 14-15 milion turist, dhe pyetja që bëhet është me çfarë ne do t'i furnizojmë këto. Pra, sepse mi të gjitha ne duhet të analizojmë për çfarë, që është një analizë më thellë, për çfarë vjen një turist në Shqipëri. Pra, kemi turist elitar, apo kemi turist low cost. Dhe po ta shikosh pak, turistët që kanë përqasur tjenë si vizitor në Shqipëri, kanë qenë turist low cost. Pra do thot, ato turistët cilët përqenë turizmin rural, ku pjesë e turizmin rural është edhe agroturizmi. Një atrakcion kjo që një interesant, exact, e duan turistët. Dhe që i përshtatet shumë mirë ajo që kemi ne tradit, kulinaria. Pra një kulinari me traditat të vjetra, kultura, historia, trashëgimia kulturore që është një nga peisazhi ynë i bukur, male, kodra edhe det, pra kemi të gjitha variantet e bukurive, por çështja është që me çfarë do t'i ushqejmë këto turist. Pra nëse do të bëj një analizë, që kush është ajo lënda parë e kulinarisë, janë perimet dhe frutat. Po të shikojmë, ato ne kemi, kjo është një viti për mua, pavarësisht që çfarë reklamohet, është viti më i dobët që ne kemi importe, kemi pas importe për një periudhë 5 mujore. Pra domate, kastravec, dhe ditë të rime. Sërzavate, pra ka një rritje të ndjeshme të tyre nga importi. Po. Pra tregu po furnizohet me importe. Dhe çfarë kemi bërë? Kemi furnizuar me para, Greqin, Turqin, për cilën, nga cilën ne kemi furnizuar me këto perime. Kemi tash periudhën e frutave. Dhe kjo është pyetja se sa, unë pardje kam ardhë nga Korça, para pak ditësh, dhe shikoja fuqinë punëtore që mungonte për vjelin e Qershisë. Pra Qershia ka filluar dje të vilet në Korçë, pardje ka filluar në Peshkopi, fuqia punëtore mungon. Dhe kjo është një nga çështjet që shiko, e di si e shikoj unë këtë mandat, unë e shikoj pak që ne bëjmë strategji shumë të mira dhe i bëjmë të veçuara, jo të harmonizuar. Pra, Ministria e Turizmit, Ministria e Bujqësisë, Ministria e Financave, Ministria e Pushtetit Lokal. Pra, këto duhet të kenë një ndërthurje të jashtëzakonshme në mënyrë që ta maksimizojmë sa më shumë fitimin. Okej, zoti Pilku, nëse mund të rendisim 2-3 problematikat kryesore që cënojnë sot sektorin kryesor të ekonomisë që është bujqësia. Kush mund të jetë në plan të parë? Kemi sistemin fiskal që aplikohet, kemi emigrimin e zonave rurale që mund të jenë, kemi edhe politikat ndoshta jo të duhura dhe jo mbështetëse aq sa duhet, duke për ta bërë konkurues me rajonin. Kë nga këto të treja ndoshta unë un nuk dua të marr shumë kohë sepse do ta çoj listën shumë të gjatë. Po, patjetër që mund të jetë një sër faktorësh. Sepse ka shumë analizë kjo pyetje, po unë do të thoja aktualisht ne po vuajmë për fuqi punëtore. Unë mund të them që ka shkuar dita e punës në ferm 3500 lekë deri në 4000 lekë dhe nuk gjehen punëtor. Pra kjo është një nga problematikat më të mëdha. Së dyti është financimi. Pra dhe financimin e shikoj në disa drejtime. E shikoj financimin e shtetit ndaj infrastrukturës së fshatit, pra kanale vadice, kanale kulluese, rrugë lidhëse të fshatit, energji elektrike në ferm, pra që janë të gjitha investimi që shkojnë në disa qindra milion euro. Pastaj, dalim ke pika që aty që fermeri është me indjeshëm, është skema subvenciones dhe grande sa më shumë gjithëpërfshirëse. Pra, jo t'i kemi të cunguar, pavarësisht se duhet a themi një fjalë dhe të mirë që presim në qeshor me sa ne në sa jemi të informuar që do shkoj deri në 60 milion euro, pra do ketë një rritje me 5% në krahasim me vitin e kaluar, do t'a shikojmë, e shpresojmë shumë që t'a kemi, por prap do të thoja,
60 milion euro nuk janë të mjaftueshme për financimin e bujqësisë. 118 milion ka Maqedonia Veriut që ka gjysmën e bujqësisë tonë. Ka një GDP bujqësie 8%, neve jemi 19%. Pra, shifrat... Si kundër edhe e përmendëm, kanalet e importit të produkteve ushqimore janë, le të themi, rizgjuar dhe po intensifikohen në vitin 2024. A është kjo një sinjal për të dekurajuar edhe prodhimin vendas edhe fermerët vendas për të vijuar më tej, le të themi, punën e tyre në ferma? Shiko Monda, në këtë situatë që jemi, pra që kemi një emigrim të theksuar, por kemi dhe një migrim, po aq të theksuar. Kemi një rini që nuk e përqas me bujqësinë, kemi zona rurale të braktisura, kemi bizneset të braktisura, duhet një plan Marshall, dhe kam thënë shpesh, duhet një revolucion në bujqësi. Dhe revolucioni nuk bëhet me demagogji. Revolucioni bëhet me para. Pra duhet investime të larta kapitale, mënyrë që të promovosh dhe të nëzisish dhe të këthes shpresën e çdo fermeri që aktiviteti bujqësor i jep fitim, i jep shkollim familjes dhe i jep jetesë të mirë aty ku ndodhet. Dhe kjo kërkon një plan kombëtar. Po, edhe diçka, zoti Pilku, në djenin tuaj, me qënë se keni kontakte me fermera, ka, do më thënë, mësë shumë, kohë më për para, apo edhe tani mund të kenë dominuar ata fermer individual që kishin prodhim për konsum vetjak, po themi. A kemi mbyllje të këtyre fermave të vogla nga fermerët dhe ndoshta orientimi dhe përqëndrimi në investime pak më të mëdhaja? Dihet tipologjia e fermës shqiptare, Monda. Ne jemi, ne apo kemi, shkojmë drejt, se e kemi të copëzuar. Ne kemi të copëzuar fermat të vogla, po këto që ne i quajmë shpesh në gjuhën teknike oborre familjare, që deri dje prodhonin pak për konsumin vetjak dhe pak për të shitur në treg, po tani janë rikthyer treg. Tashmë nuk po i shikojmë më në treg. Pra ka një lloj përqasje jo të duhur për bujqësinë. Harxojmë, duhet ta them edhe një aspekt, ne harxojmë shumë para dhe donatorësh me programe startup, po të shikosh të gjithë donatorët janë në fokus me startup project. Na financoni bujqësinë. Mos u merrni me llafologji, startupesh, trenimesh në salla të mbyllura që në fund nuk ka asnjë lloj impakti dhe asnjë lloj rezultati. Duhet të financohet rinia në fshat. Pra për ta përmbledhur zoti Pilku, meqense jemi në fund të kësaj interviste, edhe me rishikimin që mund të bëhet buxheti të bujqësisë në mes të këtij viti, nuk presim se do të kemi ndonjë ndryshim të kësaj situate. Plani Marshall që ju thoni, apo rikthimi vëmendjes i gjithë qeverisë nga sektori bujqësisë është më i nevojshëm se kur tani për t'i dhënë një shtys dhe për të ringritur, po themi, sektorin që ka një kontribut rëndësishëm në ekonomi. Unë do doja të ta shikoj pak... Duhet ta shikoj pak me pozitivitet, Monda. Investimet e i pardit janë tjetër, blokuar, janë të gjitha bashkë. Te doja ta theksoja. Ky buxhet 60 milion euro që pritet, shpresoj shumë që në fund të vitit të kemi mbyllur problematikat me DG Agrin, me Bruxellin në lidhje me IPARD-in. Që s'kemi ende një datë sakur? Një datë të caktuar, kuptohet se jena në hetim. Të lirohet ai fond që është 146 milion euro që në të vërtet si investim kapital shkon deri në 250 milion euro në total, dhe ajo do të japi një formarje më të mirë bujqësisë. Pa tjetër, politika sa më të shëndosha dhe një harmonizim sa më i mirë institucioneve shtetërore. Financim. Gjithmonë. Shumë faleminderit që ndave me mua këtë opinione. Nderuar miq, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur edhe për këtë emision. Ne bashkë do të shihemi të dielën e ardhshme dhe deri atëherë, kalofshi sa më mirë.